Horoskopi ditor, 21 djetor, 2023. Shenja e parë zodiakale, dashi. Lëjni të tjerë të bëjmë punën e tyre, delegoni sa më shumë që tjetë mundur të tjerë në lidhe më angazhimet e ndryshme të uajat profesionale. Ju jeni më mirë sot si një dirigjën i grupit, se sa një ndërlojtarët, kështu që dritoni rrugën në vënd që të kapeni me të gjithë, për të gjithë punën e rëndë, pra të që karakterizohet. Demi. Sot mund të jetë një ditë e cila do të përballeni me disa kundërshtime. Mos mendoni për asnjë minutë se si do të jetë gjendja për të shmangur atë. Ju gjithashtu mund të ngriheni në këmbë dhe të përballeni me situatën në vend që të përpiqeni të fshiheni dhe të pretendoni se nuk keni asnjë lidhje me të. Binjakët sot do të keni një hapësirë të konsiderueshme të frymarrjes, ndaj përfitoni prej saj. Vlerësoni situatën tuaj pa u kapur nga drama që ju e vetëm nga kjo kohë do tjeti e zegonisht e vlefshme në lidhje me efikasitetin tuaj të përgjithshëm, që ndroni të gatshëm për zhvillimet e mëtejshma. Gafordja Bëni një hapa aventuresk për para sot, mos keni frikë të është një shansë, reziku i madhë mund të sili shpërblim shumë të madhë. Nga kreut tjetër, për momentin mund të mos ndijeni shumë në një teren kritësisht të i qëndrueshë me karierën tuaj, por gjithë shka do tjetë në mënyrë perfekte, mjafton të organizoni më tuaj. Luani, një objektiv që i kini vën vetes, para tre muesh, po përbalet me kundër të vështira, në vënd të kësaj përdor një këtë kohë. Kjo mund tjetë një kohë e veçant dhe e vështirë për të modifikuar planin tuaj dhe për të dalë në një qasje më realiste për ëndrën tuaj, por ëndra juaj mund tjetë realitet pavarësish se qfar dolloj vështirësie mund të dali në trajektoren të e profesionale, ju duhet të qëndroni të bindur. Virgjëresha Jeni gati për të e cu për para, por ndihini si kur njerëzit për e thjush janë ende një hap prapa, do shtë regu që dëshëroni të synoni është një hap prapa, mos u shqetsoni, kjo është mundësia juaj për të dhënë shëmbullin. Nga krau tjetër, esni për para me besim, në lidhje ma të që doni të zhvilloni më shumë dhe për objektiva të profesionale. Peshorja, nëse jeni duke kërkuar një pun të re, në botën tuaj profesionale dhe një eksperiencë të vlefshme për ju, sot është një dit ideale dhe një dit e mirë për ju. Dërgoni një CV në e-mailin e pun dhënësit për të cilin ju dëshironi më së shumë të për të punuar. Takoni me një mik për drek nëse është të mundur. Ndërveprimi altruist, por dhe ndërveprimi social dhe ndërpersonal do të siel mundësi. Akrepi, Struktura e rutinës suaj të përditshme të punës mund të vihet në kritika sot. Dita profesionale do të jetë ngarkuar. Ndoshta një pundhënës nuk e miraton qasjen tuaj. Mundoni të arrini një kompromis, duke mbajtur parasysh se puna juaj bëhet më mirë kur jeni vetëm. Synoni për pavarësi, është shumë e rëndësishme. Shigjetari mund të mos jeni i frymzuar për të bërë shumë punë sot, por në përgjithësi, shpirti juaj në lidhje me punën do të jetë pozitiv. Kjo do të thotë se kjo do të jetë një ditë shumë e mirë për ju dhe për të komunikuar me klientët, bashkëpunëtorët ose pundhësit e ndryshëm, do të jenë personat e duhur për cilët ju do të keni më shumë mundësi për të komunikuar në lidhje me zhvillimet. Shenja tjetër britçapi, sigurohuni që të keni kontrollin e punës tuaj në vend që të lejoni që puna të marrë kontrollin mbi ju. Atëherë po mendoni për një vete dije drejt një qëllimi shumë të madh karriere apo dhe thjesht po punoni për të paguar faturat dhe taksat. Ti ja i që vendos në lidhje me këto zhvillime. E rëndësishme është që të keni më shumë përparësi në lidhje me të ardhme të profesionale. Gja me mirë është që të keni më shumë prioritete në ato ishë u keni menduar në të shkuarën për këtë dit. Ujori Njerëzit po punojnë për qëllimet të ndryshme për përpjekje të uaja. Profesionalisht veprimet e pakujdeshme të, pak të dikujt po vërsojnë kryerjen e detyrës. Do është të informacioni nuk është përnda me staktësi, që asu një problemet me një qëndrim më pozitiv, këj qëndrim ka për të bërë mundur shumë realizima. Peshqit Situata e punës mund të eci e zekonje shumë mirë, për mosu kapni duke menduar si gjera do të eci një gjithë mund ka mirë për ju. Eksiston një klim dhe një rrimë vështërsisht që mund të dalin në si përfaqin në shdukoh, që ndroni të vedishën për planet tuajt të, të ardhmes, qëndroni gjithashtu dhe pran familjes tuaj. Qetësia që do t'ju falin ka për t'ju bërë të ecni akoma dhe më shumë përpara në botën tuaj profesionale.